A kam ti? Kokje prur? Do tri. Žuto. A kam ti do me lejosh të jap? Ke prur? Mi dëshmi publike hapa. Kujt po i drejtohet ndërkohë, Erman? Të lutem, kujt po i drejtohet me këto fjalë? A ka mundësi që të jap një dëshmi publike? Po. Është duke komunikuar me dikë, nuk është shuaj. Përgjigje mediave, operatorëve dhe gazetarëve që të jenë në pjesën e brendshme të Selis, ndoshta për të vijuar më pas edhe me deklaratën e njoftuar më herë dhe për të filmuar gjithçka që ka ndodhur atje, ndërsa është duke drejtuar policëve të cilët të lejojnë gazetarët dhe operatorët, pasi ata nuk i kanë lejuar më herë që të jenë në pjesën e brendshme të Selis së Partisë Demokratike dhe janë të gjithë në pjesën e jashtme. Për këtë arsye dhe vetë zoti Bardhi ka dalë që të marrin, le të themi, të gjithë operatorët të bëjnë një komunikim edhe me policinë që të lejohen të futen në pjesën e brendshme të oborrit. Është një urdhër i policisë për të mos lejuar askënd, kështu që mos e përprishë prova, jo, po të brenda. I themi çik zotit Bardhi mos mërzitet, ëh, se kur ishte për të hyrë brenda Selisë Partisë Demokratike gjatë ditës së djeshme për shkak, ku ne kërkuam për të hyrë, nuk na lejoi, kështu që le të presi edhe pak se nuk besoj se është kjo polici që në një farë mënyrë ka shpëtuar nderin e asaj partie. Kështu që zoti Bari duhet jetë shumë i sjellshëm sot me policinë e shtetit dhe nuk e din, duhet jetë në një urdhër i kryepolicisë të Tiranës për të mos lejuar mediat, por besoj fakti që ka shkuar një grup hetimor i cili është duke mund të jetë çështje në ngjarjen mbase sepse çfarë do na tregoj sot zoti Bari që Selia PD-s është e shkatruar. Ne e dimë edhe njëherë theksuam që kjo është ADN-ja e Partisë Demokratike, kjo ka qenë në 30 vite. Pra, ajo çfarë do të na tregoj tani zoti Bardhi është vetë Partia Demokratike. Mirë, pasojë që vetëm pas protestat janë gjithmonë në interes. Sigurisht, sigurisht, por mësuar se si janë. Por ne duhet presim nga leadershipi i jashtëquajtur i Partisë Demokratike që jo vetëm të distancohet, por në një farë mënyrë të ndryshoj krejt kursin jo vetëm të veprimeve qendrime, por edhe të deklaratave. Është ky zotëri që ne po shohim pas policisë, i cili është marrë sot në mbrojtje të shkërqyer nga policia e shtetit, i cili nuk lën një ditë pa akuzuar policinë e shtetit për lidhje me krimin, për lidhje me trafiqet e gjërat kësaj natyre. Është ky zotëri i cili është përgjegjës ndoshta edhe për një nga ngjarjet më të rënda në qytetin e Elbasanit gjatë zgjedhjeve dhe akuzoi pikërisht policinë e shtetit atë në atë kohë. Kështu që kur për të folur për Partinë Demokratike Megi duhet të mendohesh mirë, duhet hapësh shumë librin e thellë të asaj partie dhe të shohësh bëmat e asaj partie. Kështu që besoj kjo do jetë një çështje që do zgjidhet brenda pak minutash. Në këtë moment e vijojmë të qëndrojmë me pamjet tek Selia e Partisë Demokratike, sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi që fton mediat të futen brenda Gudinës, por ka një mosmarrveshje me policinë pasi nuk do. Do të pyetur, ndoshta Sokoli mund na sqaroj pse policia nuk po e lejon. Është fakti që është rrethuar si skenë krimi dhe është pikërisht kjo. Sepse ka ende ekspert policisë brenda ambienteve dhe mbase do duhet kohë që të lejohen të hyjnë gazetarët. Në këtë çast Megi un jam në një farë mënyre me policinë e shtetit përderisa është një urdhër i prokurisë. Ta dëgjojmë. Po. Ta dëgjojmë se çfarë thotë. Hapni rrugën për përvajtuesit e mediat të cilët shqitojnë krimin e shumëtuar pa precedent nga kryer nga Liberisha në Godinën e demokratëve. Duke rrezikuar jetën e mira demokratëve që ishin brenda Godinës të Selisë Qendrore të Partisë Demokratike. A ka mundësi të lejojnë media të futen dhe ta filmojnë krimin? Po Berisha me tjet ka ndodhur me dhjetra herë në këtë vend dhe ndoshta zoti Bardhi. Dunimi i Godinës në kushte që pam sot, Denis? Dunimi i Godinës, po ai. Dunimi i Godinës në 98-ën e kryeministrisë së Megi as ka krahasuar me këtë që ka ndodhur sot te Selia e Partisë Demokratike. Atëherë qelloi me antitank, qelloi me plumba. Po s'ka qenë në drejtimin e Lulzim Bash. Jo, po themi për ai po flet sot për krimin e paprecedent të Sali Berishës. Do thotë që nuk është i paprecedent. Delet e deputeti Ervin Saljani ndërkohë? Po, është dhe deputeti Saljani, i cili në farmyre... Për 20 minuta i ka thënë gazetarëve. Për 20 minuta janë marrë vesh me sa duket? Edhe me policinë dhe për 20 minuta do t'i lejojnë t'i në brënda.
Kades, për kemi nuk do futemi. Legjitime kërkesa juaj, ne juam të gjithëve për të parë krimin që ka kryer Sali Berisha sot godinën e demokratëve. Sa po të marrin porosi nga Edi Rama që ju keni mundësi ta dokumentoni krimin, do futeni brenda për 20. Ja, kjo është një nga deklaratat absolutisht të pahishme të numrit 2 të Partisë Demokratike, të akuzosh policinë e shtetit që ka mbrojtur sot integritetin fizik, por edhe integritetin moral të kësaj partie. Duke marrur se po merr urdhën nga Edi Rama, është kjo tregoni që kjo parti Megi është shumë e vështirë të ndryshojë pamje, qoftë e drejton Sali Berisha, qoftë kur e drejton Lulzim Basha. Unë prisja sot që Gazmin Balli ta falenderonte policinë sepse ka bërë një punë të shkëlqyer dhe ndërkohë çfarë bën e akuzon si vegël të Edi Ramës.